qëndrojmë në ngjarje, mund ta quajmë edhe pse ka të bëjë me bankën e Shqipërisë, por mund të quhet një ngjarje kulturore, gjithsesi, ëh. Unë nuk e di se çka kanë bërë muzeet e tjerë, por morën veshje Muzeu I Bankës së Shqipërisë, që është vetëm një seksion brenda bankës, natyrisht që ka edhe detyrat e tjera të politikave financiare e monetare. Është I hapur sot në ditën ndërkombëtare të muzeeve, falas për gjithë publikun, gjithë ata që duan ta vizitojnë. Si ekspozitën e zakonshme atje, ashtu edhe dy ekspozita që janë çelur enkas ditën e sotme për të përkujtuar dy, po themi, aspekte historike të Bankës së Shqipërisë. E para që ka të bëjë me përpjekjet për të hapur këtë bankë midis 13-së dhe 25-së së shekullit kaluar, e tjetra mbi Dimitër Paskon, të njohur si Mitrushku Teli, I cili vjen ndryshe këradhë, I mësuar fritet si ëh. Sa njerëz duke ka qelluar po që ta di, është vërtet po që jo ndoshta shumë e dinë. Ka lidhur shkrimtarin me financierin që ai ishte. Pra faktet interesante në tek Muzeu I Bankës së Shqipërisë, por le të flasim për këtë dhe na ndihmon Besa Prela, ajo është përgjegjëse sektorit të muzeut dhe të botimeve në Bankën e Shqipërisë. Mirëmëngjes, kënaqësi që të kemi sot. Përshëndetje. Dhe natyrisht kuriozitet është e madhe sepse e para njëherë Muzeu I Bankës di që është I mbushur me shumë fakte që intrigojnë shumë ata që e vizitojnë, por çfarë do të ketë të veçantë në këtë ditë të sotme? Pra te këto dy muze që siç e përmendit e Blendi që vinë rishtas në muzeun tuaj. Atëherë në kuadër të kësaj dite që quhet Dita Ndërkombëtare e Muzeeve, të gjithë muzeet kudo në botë përpiqen që përtej ekspozitave të tyre të përhershme të ofrojnë për publikun diçka ndryshe. Interesante ose më argëtuese. Këtë vit Muzeu I Bankës Shqipërisë ka vendosur që të hapë dy ekspozita të përkohshme, që siç e tha dhe Blendi, e para ka të bëjë me përpjekjet e shtetit shqiptar për të themeluar një bankë qendrore nga viti 1913 deri në vitin 1925 kur kjo bankë u themelua. Pra është gjithë përpjekja dhe pasaj po, në fund u arrit suksesi I themelimit të bankës së Shqipërisë. Po, patjetër. Kjo pasqyrohet përmes dokumentave të kohës, përmes një bashkëpunimi me drejtorinë e përgjithshme të arkivave ku ruhet ky lloj dokumentacioni historik të fondeve të tyre. Ne I kemi sjell sot në muzeun tonë në këtë ditë të hapur. Që publiku I interesuar të shohi dhe të kuptoj të lidhë koleksionin e ekspozuar numizmatik në muzeun ton me dokumentacionin për ta krijuar këtë para që është ekspozuar. Kurse ekspozita e dytë e përkohshme fletë për Mitrushku Telin, me emrin e ti Dimitër Pasko dhe emrin e penës Mitrushku Teli, shkrimtarin e njohur, jo në dimensionin e tij si letrar, si një kolos letrar I shekullit 20, po, siç e njohim, por edhe për një dimension tjetër shumë të rëndësishëm të tij, për kontributin që ai ka dhënë për vendin tonë si një nga financierët dhe bankierët më të shkëlqyer shqiptar të shekullit kaluar. Përmes paraqitjes së dokumentacionit ne përpiqemi që t'japim disa nga momentet më të rëndësishme të punës së tij. Si për shembull, përpjekja e tij e madhe për të ruajtur dhe për të evidentuar arin e vjedhur ose e sekuestruar, të themi më mirë, shqiptar gjatë luftës së dytë botërore nga ushtria gjermane. Përpjekje tipe. Është një përpjekje shumë e rëndësishme e tij dhe përmes jo vetëm punës që ai bëri për ta ruajtur këtë thesar, por edhe evidentimit kur ushtria gjermane e mori këtë art të ruajtur në bankën qendrore të Italisë në atë kohë, në vitin 1943. Ai përpiloi raporte të shumë të sakta dhe shumë shteruese për të gjithë pasurinë e marrë të bankës qendrore të kohës dhe shtetit shqiptar. Dokumentacioni I cili më pas u përdor nga shteti shqiptar për të mbrojtur çështjen për kthimin e kësaj pasurie në Shqipëri. Që u arrit të kthej pastaj. Po, u arrit pjesërisht të kthej. Si thua, ai ka pasur një sukses sepse njerëzit e njohin si shkrimtar skrupuloz, por nga sa duket ka qenë siç ti përmendë edhe një bankier I shkëlqyer, një financiar I shkëlqyer. Po, I cili ka sakrifikuar shumë për punën e tij dhe është një
dimensionin e tij si një intelektual i shumë dimensional, që duhet njihet dhe duhet studiohet edhe më tej. Jemi duke parë ndërkohë në ekran Besa, si që shikoni, e ke përballë teje, edhe koleksionet e zakonshme, pra që ti, që ju, do të them, keni në Bankën e Shqipërisë, pra në muzeun e bankës, dhe duket me të vërtet një ambient shumë interesant, edhe i bërë si që duhet fin, po na tregoj pak për njerëzit që e vinë ta vizitojnë atë zakonisht. Po thosha pak më herët i mbir bashkë me klasën e vet dhe fëmijët shumë të shkollave vinë, ka qenë java e paras, më duket që organizohet ditë pas viti. Por edhe kanë qenë shumë të kënaqur, domethënë se ai më erdhi në shtëpi një ditë dhe më thoshte, "Oh, aty ishte shumë bukur dhe më tregonte se çfarë kishte parë." Po duket që është një koleksion i interesant për të parë dhe për të vizituar. Se zakonisht nuk të shkon mendja që në bankë është dhe muzeu, por muzeu është atje. Po. Zakonisht banka përfituron si një institucion pak i mërzitshëm, sepse bankierët duhet të jenë pak të mërzitshëm. Por ky institucion ka brenda edhe një pasuri, një trashëgimi të madhe kulturore, siç është koleksioni shumë i pasur numizmatik që ne kemi dhe që ekspozojmë në ekspozitën tonë të përhershme, që është në foto tani, në katin e parë të këtij muzeu. Ky muzeu është i vendosur në një nga ndërtesat më interesante për arkitekturën e shekullit kaluar, të viteve 30-40, në ndërtesën historike të Bankës Shqipërisë, në zonën e Thesarit, pra në katin e parë të tij, që fotoja që sapo kaloi, ne jemi përpjekur që përmes ekspozitës tonë të përshkruajmë rrugtimin monetar dhe jo vetëm të vendit ton, por dhe të viseve historike nga shekulli i 5 deri në shekullin e 20. Pra, në katin e tij të parë është një ekspozitë numizmatike. Pra që do të thotë e monedhave. E monedhave dhe kartë monedhave. Po, i bje që tjetë dhe monedhat e lashta, pra dhe... Me siguri, po, ka... Shekulli 5. Shekulli 5, po, ka monedha ilire, më pas për andorake dhe për andorake romake dhe republikane, më pas bizantine, të Republikës së Venedikut, kemi një koleksion otoman, dhe më pas fillojmë me periudhën e themelimit të shtetit shqiptar dhe çfarë ka qarkulluar. Pra, është monedha përveç se një mjet shkëmbimi dhe ruajtje vlere, funksionet klasike, është dhe një pasqyrimi historisë dhe kulturës së vendit që e ka përdorur. Janë njerëzit kurioztar të mësojnë, të shohin, ndoshta të rinj, të mbase nxënësit, cilët janë zakonisht vizitorët e muzeut të Bankës së Shqipërisë? Vizitorët janë zakonisht shkollat. Muzeu jonë është papagesë, pra është një detyrë publike që banka kryen ndaj publikut si një institucion publik. Janë shkollat të organizuara me grupe të gjitha moshave, nga arsimi fillor deri në arsimin e lartë, por pastaj ka dhe vizitor thjesht pasionuar mbas historisë monetare. Ka dhe koleksionist, për shembull, që do të duash të gjithë, po, se ti përmend atë koleksion numizmatik, ka njerëz për shembull që e kanë si pasion privat këtë gjë, dhe po ti isha njëri prej tyre, me siguri që do të vinit. Baja vrapin atje. Po, më flasim pak edhe për ekspozitën tjetër që hapet sot përveç kësaj të Mitrës Shkutelit. Pra, përpjekja për ngritjen e Bankës së Shqipërisë nga viti 1913, që i bie fiks mbas shpallit pavarësisë, pra pavarësia shpallet në 28 nëntor në fund të vitit 1912, dhe me njëherë pasaj në 13 nisë përpjekja për ngritjen e kush ishin këta, dhe qëfar keni ekspozuar ju gjithashtu në bashkëpunim me drejtorinë e arkivave sot lidhur me përpjekjet për ngritjen e Bankës së Shqipërisë? Ne kemi ekspozuar dokumente historike që tregojnë veprimet faktike që ka kryer shteti shqiptar ndër vite për ta... Fillimisht i bie qeveria ispën Qemalit. Po, fillimisht i bie qeveria e përkohshme e Vlorës. Kjo qeveri dhe kryeministri sa Ismail Qemali e shihte si të domosdoshme krijimin e një banke kombëtare për ecurin bashkohore të shtetit shqiptar. Pra, ai vetë ka quajtur si fitoria e dytë mbas lirisë krijimin e bankës kombëtare.
Dhe ne kemi ekspozuar dokumentin koncesionin që është nënshkruar për krijimin e kësaj banke, e cila fatkeqësisht nuk kreu një aktivitet për të shënuar dhe sidomos nuk emetoi një monedhë kombëtare, dhe prandaj quhet përpjekje dhe jo një themelim I mirëfillt, I cili ndodhi në vitin 1925. Në këtë hapësirë kohore, pra nga 1913 deri në vitin 25, ka pasur shumë përpjekje nga grupe financiare të huaja, por edhe shqiptare, si për shembull vlezrit e famshëm Daragjati, nuk e di, në Shkodër, që janë përpjekur që të ngrenë fonde për krijimin e kësaj banke. Dhe të gjitha këto dokumenta ne I kemi ekspozuar. Të gjitha se u shpreha. Ato që keni në zotrimin tuaj. Ato që drejtoria e përgjithshme arkiveve dhe ne kemi do më thënë kemi përzgjedhur sepse është e vështirë që pa, sigurisht. Kjo për të nxitur mbas edhe studius të rinj që janë të interesuar për të shkruar, për të bërë një punë kërkimore për këto ngjarje, për të nxitur pak kureshtjen. Mm-hmm. Shumë interesante. Në 25-ën, në mos gaboj, Ahmet Zogu ka qenë presidenti I vendit. Domethënë u deshën 12 vjet derisa kjo punë të si thua konkretizohej në themelimin e bankës së Shqipërisë. Po, sepse të ngresh një bankë kombëtare është një punë jo e lehtë. Po, këtë bashkëpunim me arkivin e shtetit, si ka qenë? Pra, si bashkëpunonit bashkë? Pra, në kuptimin materiale që ndoshta ata I kanë dhe që mbase ju mund të hynë punë për këtë ekspozita do të vinë tek ju? Pra, ata përmes ekspertëve të tyre dhe ne përmes ekspertëve të muzeut bashkëpunojmë pasi I gjithë arkivi historik I bankës të tilla dokumente mbi themelimin, mbi aktivitetin e saj janë të depozituara pranë arkivit të shtetit dhe bashkarisht I kemi përzgjedhur për të sjell për këtë ditë. Pra, do të jetë hapur po. Na thuash sot muzeu është I hapur për te orarit të zyrtar. Ç'do pra, të thotë? Ne jemi të hapur nga e marta në të njëjtën, nga ora 9 deri në orën 3, kurse sot jemi të hapur nga ora 9 deri në orën 6. Pastaj në mbrëmje kemi një aktivitet tjetër, një prezantim, një leksion të hapur nga drejtori I Muzeut Historik Kombëtar, pra publiku është I ftuar që të vizitojë bankën për te orarit saj zyrtar në sallën tonë të konferencave, ai do të mbajë një leksion mbi fuqinë e muzeeve. Okej, okay, Dorian Koçi pra. Dorian Koçi. Drejtori I muzeut. Shumë faleminderit. Kënaqësi që të kishim Besa Prela, zonja zotrin, nga Banka e Shqipërisë.